Kjo fjalë, nëse thuhet mas abdesit, ti hap të dyrët e xhenetit. I dërguari Allahut sallallahu alajhi wasallam ka thënë, kush e thot këtë fjalë mbas abdesit, pra merr abdes tamam, si mas sunetit, dhe pastaj thot, eshhedu en la ilaha illallahu, wahdehu la sharika la, wa eshhedu enne Muhammeden, abduhu wa rasulu, futihat lehu e babu lë gjenneti themania, do t'i hapen të dyrët e xhenetit. Do t'i hapen të dyrët e xhenetit.